Libraria Qarshisë tashmë e njohur për veçantinë e saj, ku vinë shumë libra, sot pati një aktivitet të veçantë, shumë fisnik. Afrodita Volina, një profesoresh e mbrojtjes, para tre vjetëve pati një ide për të mbledhur disa gra intelektuale me profesione të ndryshme, për të lexuar libra dhe për t'i komentuar ndërmjet tyre. Është një ide e saj të cilën ajo e pa dhe e solli si përvojë nga Amerika ku jetoi disa vjet. Një recension më sakt, ajo zhvilloi sot bëhe fjalë për kohën e dhive të Luan Starovës, me në krye një moderatore të paracaktuar, diskutuan, debatuan, treguan emocionet e tyre, impresionet e tyre të sinqerta në lidhje me këtë libër. Ky është një aktivitet i përmuajshëm i këtyre grave. Në fillim, filloi si një bisedë në shtëpi, ku bisedoi për librin, dhe pastaj është zgjeruar në disa qytete të Maqedonisë. Afrodita Volina ka ambicie ta zhvilloi këtë aktivitet kaq fisnik edhe në Zürich, ka hapur një klub edhe në New Jersey në Amerikë. Pra, saga e Afrodita Volinës për idenë e saj fisnike për të biseduar rreth librit vazhdon. Në fillim të flas për jetën dhe veprën e Luan Starovës, e më vonë do të bëjmë edhe një analizë të shkurtër të librit Koha e dhive. Luan Starova ka lindur në 1941 në Pogradec të Shqipërisë, rrëdh nga një familje intelektualësh. Për familjen e ti mund të filloj që nga gjyshi i ti nga ana e babajt, i cili ka studuar në Stambol në degën e drejtësisë, si dhe ka punuar si gjykatës ose si kadi në Prilep gjatë sundimit otoman. Babai i ti gjithashtu, duke ndjekur hapat e babait të vetë, ka studuar dhe ka diplomuar në drejtësi në Stambol, ku ka punuar për disa vjetë. Pas kthimit në Shqipëri, merret me studimin e ndërshkrimeve dhe dokumentave nga periudha otomane e shekullit të 14 deri në shekullin e 20. Në vitin 1943, kur Luani ishte fëmijë i vogël, familja e tij largohet nga Shqipëria, e okupuar nga Italia për në Maqedoni, e cila gjithashtu që e okupuar nga Italia. Me anë të anijes të vogël, familja e tij zbarkon anën tjetër të brigjeve të liçenit të Ohrit, gjithsesisht në strugën time. Dua të theksoj nga një intervistë të cilën lexova të akademikut Luan Starova për Nova Sarajeva. Ai është vetëm 3 vjeç dhe për shkrimin e kalimit me anije nga Shqipëria, nga Pogradeci gjithsesisht për në strug, e përshkruan si anija e Noes, ku familja e tij e përbërë prej 2 vëllezërve dhe një motër dhe gjithashtu prindërit e tij nisën për lundrim natën. Thotë që vëllezërit dhe motra e tij kanë biseduar se është diskutuar se në liçen ndodhet një bishë e cila del vetëm natën dhe rëmben të gjithë që hynë të lundrojnë natën në liçen. Thot, ne i bashkan gjithë të mlutjeve të mamas son, e cila që gjithë kohës i lutej Zotit që të dini në anën tjetër të liçenit gjallë e shëndosh, dhe për fatë të mirë Zotit dëgjoj lutjet e tyre dhe ato zbarkuan shëndosh e mirë në strukë. E më vonë, pas qëndrimi 2 vjeçar në strug, përfundimisht vendosen të jetojnë në Shkup. Luan Starova studioi literaturën dhe gjuhën frënge në Universitetin e Shkupit. Pas diplomimit filloi punë si gazetar në televizionin e Shkupit, programin në gjuhën shqipe. Po të njëjtin vit shkon në Zagreb ku ndjek studimet posuniversitare në Universitetin e Zagrebit. Titullin doktor shkence e merë me dizertacionin e doktoraturës në gjuhën frënge, vepra e faikonicës në gjuhën frënge, pranë Universitetit të Sorbonës, atje edhe doktoron. Karrierën e tij si profesor i letërsisë frënge ka filluar në Universitetin e Shkupit, e më vonë ligjëron edhe në Universitetin e Evropës Juglindore në Tetovo. Për post karrierës si profesor, akademiku Luan Starova ka karrierë të bujshme diplomatike. Fillimet e karrierës diplomatike i ka si ambasador në Tunis, gjatë ish Jugoslavisë, ndërsa pas pavarësimit të Maqedonisë,
është emëruar si ambasador në Francë e më vonë në Spanjë dhe Portugali. Është antar i Akademisë së Shkencave të Maqedonisë, ku ushtron funksionin zëvendës kryetar i Akademisë. Antar i Akademisë së Shkencave Mediteranase, si dhe antar i nderit i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Starova fillon të shkruaj novela në vitin 1971. Një pjesë e novelave të tij janë botuar në përmbledhjen Saga Ballkanike, ku përfshihen disa romane si Koha e Dhive, Muzeu i Ateizmit, Kurbani Ballkanik, Bregu i Ekzilit, Udha e Ngjalave, Evreheja e Libër për një nën, Kështjella prej Hiri, Dashuria e Gjeneralit, Ambasadat 1 dhe 2, e të tjera. Si e përjetuat ju babain e shkrimtarit? Çka paraqet për ju, çka paraqet për ju, unë në fund do të jap mendimet e mia. Edhe pyetja e fundit, çka ndodhi me Çangën? Me diarin kryesor dhe dhitë e tij. Dhitë njerëzve u kanë shërby, faktikisht i kanë pa gjallë, në atë fukarallë këtë madhë, kur njerëzit s'kan pas çka të hanë, dhia e kam bajt gjallë me qumshtin e vetë, pa kërku asë një kunder shpërblim, faktikisht, ajo i kam bajt gjallë njerëzit. Edhe në libër përshkruhet se edhe familja e personajit kryesor, një kohë mbetën pa të ardhura, pa ushqim, edhe gruaja, nana e shtëpis, të cilës vjeri, kur ka nisë të vinë në këtë anë të kufirit, i ka dhan lira pare kështu, ajo pare në fundit ja ka lan burit në tavolinë që të shkon edhe ajë të blenë dhi për ta mbajt gjallë familjen, anë ndërkohë u lindën edhe një djalë i vogël, kështu që ajo pjesë ishte shumë bukur e përshkruame, edhe emrat e fëmijëve të gjithë janë Agim, Shpresa, të gjithë emrat e fëmijëve kanë simbolikën. Edhe jo vetëm, po ato janë emrat real të jetës. Emrat real, po, që ato i kanë në familjen e vetë. Shkrimtari thotë, kështu pra dhitë pas kanë qëndruar në anën e njerëzve gjatë tërë kohërave të vështira që ka kaluar Ballkani. Kjo është pjesë e debati që e bën me dhjarin kryesor, autori li. Gjyshi faktikisht. Tjetër që më ka pëlqy shumë, Musi, kjo është si porosi të cilën e ka dhanë autori, është se nuk është mirë, do t'a gjej këtu ku e kom në shkut, nuk është mirë që prej fukarallëkut të filloj njerëzit të miren me politikë, se ato atërë nuk bëjnë politikë të mirë fillë të. Ajo ishte një porosia e ditë cila më pëlqeu shumë. Edhe mirë, zhdukja e Çangës, e cila mbetën një mister, tunelet e Kalasës, të cilat mbesin një të Kështjellës, të cilat mbesin një mister, edhe humanizmi i njerëzve, i banorëve, të cilët prej pusit u hudhshin ushqime kafshëve. E këto mu më lanë përshtypje të madhe. Edhe po, kundër shpërblim qumshti që rrjedhte për t'i ushqyer fëmijët. Po, është një periudhë shumë e keqe ku gjithçka ishte dirigjuar nga partia, e kontrolluar nga partia, vile lë shumë interesant ishte momenti kur vinë edhe bëjnë regjistrimin e dhive. Çfarë mbi emri ka familja apo se një çfarë. Domethënë, është një libër shumë i këndshëm për lexim, sepse ne e njohim në këtë mënyrë, i njohim peripecitë e një familjeje të shpërngulur, vetëm me një qëllim për të mbetur gjallë, për të mbijetuar. Sa për babajnë e autorit, unë e përjetova si një njeri shumë të mençur, një intelektuali cili i përdori të gjitha njohurit e veta për të mbjetu në rrethinën e re dhe për të afru me njerëzit ku do mos do, fqinja që i kishtë aty, duheshte të bëhet i afërt, që ta mbroj ose që ta të mundsoj familja e ti të mbjetoj. Blerja e dhis, e tjerë, të gjitha janë këto gjënat të cilat a i bëni, po edhe si e mësoj atë Çangën të lexoj, shkrim leximi etj. Më thënë që të mund të mbijetoj dhe të angrej përsëri familjen, duke ardhur nga një familje e ngritur intelektuale, të mund të përsëri të vazhdoj, më thënë vazhdimsin të intelektualizmit të familjes. E të shi, edhe për kundër asaj që ai vetë ka mujtë
Edhe ka ditë se mënyra e vetme që të përparoj edhe të mbjetoj është hyrja në partinë politike, në partinë komuniste, ai vet nuk e bën atë, me gjitha forcat përpiqet që të... Ata dhe të them nga Romani, si pas ti nuk ishte punë me mend të përzihesh në punën e vendasve. Mira ma, qarë, diçka tjetër që më la përshtypje që djalin e madh nuk e pengoj, edhe pse ja vu në dije që nuk është në rregull, përsëri ai nuk e pengoj, e la që vet ta gjej rrugën e vet. Që sot ne veshojmë shumë prindër që akoma nuk janë të vetëdijshëm se duhet fëmijëve t'i japim hapësirë, që secili ta gjej vendin e vet edhe qëllimin të cilët ja ka vendu vetes ta arrijë në mënyrën e vet si dinë edhe si mundet. Pasi që edukimi bëhet në moshë të vogël e jo më në moshë më të madhe. Më pëlqeu jashtëzakonisht shumë për arsye se edhe për atë arsye se e njohim historinë, kemi ndëgjuar për ligjin për shfarosjen e dhive, por në këtë mënyrë unë e përjetova këtë shumë më bukur. Do të thënë nga baba im që e dini ka shkruar disa libra edhe ka një monografi, aty e përmend këtë në fshat se si u alarmua, do të thënë ky ligj edhe si e përjetuan ato sa keq, mirë po këtu shumë më sigur e ndjefa sigur më për afërt këtë, se është një dhimbje, është një burim jete të cilën ti e çfarë me vetë dije çfaros e shkakton. Si fillon si rrjedh çumshti dhe me atë çumshtin ushqen fëmijët, të mbijetojnë, ai ishte momentin e pjesa më e bukur e librit që më pëlqej. Edhe pse kishte raste sande libri i bukur, libri i mirë që shpreh në të vërtetën komunizëm, pre komunizmit në atë sistem. Si ka mund të gjindët kjo familje, me qëfar kushte është ardhë prej Pogradecit në Strugë, mandaj që vendosën në Shkupë në atë lagje, i vetëmi ka qenë një administrator njëri i shkolluar në atë lagje, edhe është mundu me ato pak, është mundu me ato aftësit e veta, ti favorizoj dhe tjertë, si qanën që e fillon të mësoj të shkronjat, mandaj fillon të ledzoj, mandaj ku pasko vjen të merë libra, siri dërinatën vonë, ledzanu, punën, bashkëshortja me dertët me fëmijët, si mundohet të mbjetoj, dhe të hollat të lirat që i kishte sjell, që ja kishte dhe në vavaj, si ja jep të bashkëshortit për kur kupton që është atë zane, si edhe ato trajtimin edhe ju ishte moment të mjaft i prekshëm. Unë do kështë ashtuar më ladhë për shtybje personajë i Qangës, karakteristikat të cilat ja kishte në vesh autori personajë i Qanga, të një ato të gjithë të shifnin si një hero të lagjës së djarëve, dhe gjithë mund kërkonin shpëtim nga Qanga, kur filluan dhe me të bëhen të razirat mbi dhit. Të gjithë Qangën e shifnin si një ndër shpëtimtarët e dhive. Nga ana tjetër që e përmendja dhe Afrodita, momentin kur Qanga shkonte çdo mbrëmje dhe rrinte deri në orët e vona, gati edhe bënte vakia dhe agimi i zinte aty shkrimtari me një mjeshtri shumë të madhe e ka përshkruar atë menqurin e Qangës, ku aju ishte në fund përmendet e libri, ku aju të gjithë librat mbi kështjelën kalan i ka mbledhur dhe i ka studiuar kështu thellësisht, sepse ai ndoshta nuk e ka shprehur, mirë po në vete e ka menduar se një ditë do të vi fundi i dhive dhe kërkonte një zgjidhje se si t'i gjej zgjidhje për të gjithë dhitë e lagjës së dhjarëve. Kështu që ai jo thjesht i merr dhitë dhe largohet pa i treguar asnjërit dhe shkon tek Alaja në kështjell i shtjen, mirë po aju i dinte të gjitha vrimat e kalas sepse i kishte analizuar pikë për pike nga librat të cilët i kishte marrë nga vetë personazhi që e përshkruan. Dhe nga ana tjetër, kur mirret vesh për largimin e Qangës, këtu vetë shkrimtarit, si në fillim që e fillon si një personazh të mbyllur, që rrinte gjithmonë mes librave dhe nuk ishte shumë kontakt me jetën e jashtme, po jetonte në jetën e librave, ajo sërish kthehet në dhomën e tij ku as kërkush nuk guxonte ta ndërpresë dhe filloi të studiojë sepse i vinë ndër mend të gjitha bisedat me Qangën që i ka bërë dhe i mbledh tani të gjitha ato mendimet dhe idetë, bisedat e vona deri të mëngjesit dhe vetëm atëherë e kupton se thot Qanga përfundimisht, domethënë ka shkuar te kështjella dhe me të gjithë dhitë
i ka strehur atje për të gjetur shpëtim atyre. Dhe unë për mendimin tim se këtu te libri nuk jepet zgjidhja se çfarë ndodhi me qangën, unë për mendimin tim si më la mua për shtypi autori, që qanga i shpëton dhitë dhe ka gjetur një rrugëzgjidhje tjetër, ka dalë në anën tjetër. Më thonë, për mendimin tim kjo ishte për shtypje shumë e mirë. Edhe mua më pëlqeu si shumicës jeta e përshkrimit të dy prindve. Nana edhe babaj, studimi e ati, shumë përshtypjet mira më kanë dhënë, edhe kjo pjesa e kalas, do me thanë atje, mënyra se si përpiqet kjo i ndërton ato mure, kupton, me i mbjeton asaj, ashtu, shumica ashtu e kemi përjetu, si kur i mbjeton ati rethi apo ati sulmi. Edhe ajo, a i studimi që e bërin në Republikat tjera, do me thanë... Edhe në shtetet tjera? Po, në Republikat ishë... Po, edhe në ndonjë shtetë aty afër. Ajo të shtynë, do me thanë, të mendojsh që ndoshta... Ka shpëtuar. I jep një përshkrim shumë bukur qytetit atërshëm, edhe pse s'kemi jetu këtu, neve që kemi qënë prej jashtë, pa ka shumë e kuptojmë të ashtë... Famjen e asaj kohë të qytetit. Unë du me thonë dishka tjetër se sistemin e partisë, proletariatin ato i përmenet kretë plusune, asë që nuk shkojnë që ato ujna edhe i ignoraj, po unë e kumë shiju shumë, asë marë po më vjen shumë mirë që i kena ledzu dishka prej zëti Luanit, se është dikur që me cilin e ndajmë qytetin, cilin ko mas ko e shofim, frymon me ne, mandej, shumë mirë e thatë përshkrimin e qytetit, ajo në start më ka marrë që me njëherë me të qashë një uni sa kam për shkupin. Mande, naracioni i ti, më në kalën shumë përshype se her isha fëmije, her isha i rritun, her isha i rritun, po folke për perspektivës fëmi, se une ashtu ndeshësha her këne e rane edhe që ajo më kalën shumë përshype. Përshypja ma e këndshme që e kumë nëzirë është janë që ato librat e babës vetë, që ajë momenti kur shumë shpesh përmendet ajo edhe gjithmonë se isha zgate zotës që të pjesë, ka zona që ka qëpar libra ka, edhe kjo të regon atë fuqin e librit në përgjithsi, a marë parasysh stories, na potencion fuqin e librit në se cilin aspekt. Ma ndesi dasha mirë se e kafshve, po shumë vujshra për ato dhi, a pimysin, a s'pimysin, apo vjen koha e ujqve, apo pështojnë e krejtë, po për ndryshe shumë e kumë që ju, edhe shumë po vjen mirë që për gjithashtu të ashtë du me vazhdu me lidzu librat e babajt. Ma metafora e dhive është një metaforë, fakt, përdoret që për ta shprej regullimin e shtetit e regjimit në atë kohë, se si regjimi ka dashur ma djeta të shkatroj edhe shpresën e fundit, ose mbjetesën e fundit, ose dhe thënë dhitja një metafor për gjitha këto në librin. Tani, unë si vajza e autorit teme, më base të kësha të ndi qka pak më të përgjithsume, në përgjithsime të e për vejpron, ose për mënyrën se si e ka kryu, edhe se si unë e kam përjetu krimtarin e ti. Këto libra, dhe thënë sagën, babaj e ka fillu relativisht vonë në jetën e ti. Kam përshype si kur ka prit që të gjërat të maturojnë të piqet edhe vetë nështëta si autor, por edhe kujtimet që i ka pas edhe nga fëmiria dhe nga jeta e tje përgjithshme të marri një far forme, dhe kësha thënë. Nga gjithë vlezrit dhe një motor që kishte, të kësha thënë se vitëm ajo është taj që vazhdoj të disi atë rrugën e babajt, si kur e ndjen të detyrim që duhet jetaj trashëgimtari i librave, i bibliotekës e madhe cilën e përmendëm pa ndërprerë edhe, si kur në këtë mënyrë në djente se ishte i vetëmi që mundështë të jep një omaj familjes heroike dhe të ti. Për këtë arsye dhe personajet si babaj dhe nëna janë fakt kryesorët në gjithë sagën, janë 500 libra, më duket me dhe une nuk e mba logaritme të sagës. Dhe në gjitha këtu libra pavarësisht të temës që trajton, ata janë gjithmon të themi dhe gjithë pranishëm
në librat. Figura e babait pra nga aspekti librave, nga aspekti përkushtimit e tij për familjen, ta shpëtoi familjen nga një e keqe, ta sjell në një botë tjetër, duke i ditur njëkohësisht edhe pasojat që i nënkupton e zhvendosja e tillë e familjes, do të thënë ndarja e familjes nga trungu, sepse gjithë familja mbeti atje, realisht vetëm gjyshi është për ngulë kënde nga familja, më thënë, është vetëm gjyshi i cili ka ardhur këtu, dhe mandej nëna që gjithmonë është aty prezente, që ta mbështesë atë, e që të kujdeset për fëmijët, në të gjitha librat nuk e kujtoj edhe në këtë, pa ndërprerë është ajo, nuk e dija, metafora e çelësave, cilat ajo i ka, dhe kur vjen në vendbanimin e tyre të ri, përpiqet ta çelë derën, nuk ka çelësë, dhe një nga çelësat, nga e çelësi që gjithmonë e bart me veta, e hap derën. Më thënë, lufta, nevoja për të shpëtu familjen, i hap dyert, më ndoj une, së paku, e shqit një këtës jashtu, dhe një metafor tjetër për babajnë që e përshruan atë për kushtimin e tinda e librit, ndaj shkjencës, ndaj gjitha, është metafora me hirit në liber, të cilin e gjenë autori, mas shumë e shumë vitesh duke i shfletuar librat e babaj, dhe gjenë hirin aty, dhe disa pika lot, ku aj duke lexuar, i ka rënë hiri dhe ka mbetur aty. Edhe këte ka gjithmonë në për librat. Si të them, këto, besoj 25 vjetë, do bëhen tani me që aj ka filluar këtë sagën, ka një nevoj, aqët madhe për shprehur, që shumë më shpejt aj shkruan se sa ne i lexojmë. Dhe më thëmë, nëjë ledzove, se tha, e shkryva një tjetër. Kufirin e kishte po, edhe ka edhe një tashin në shkryme siper, si kur bën një farë lufte me kohën, si kur ka edhe shumë për të thënë, shpresoj se do të arinë shë edhe shumë të thotë. Koha e dhive, cilën gjutë parës përkthyer? Deri sot është në rreth 20 gjuhë është përkthyer. Po, dhe ishte si një pasaport. Unë mund të them, e fundit është gjuha finlandeze është përkthyer prej Shqipes. Koha e dhive. Po. Veprën time letrare, unë jam munduar historinë të rëfej në përmjet të instrumenteve letrare. Si thash para pakë, janë marë këto metaforat globale, si që themë unë, është marë metafora komplekse, nisëse e bibliotekës ku gjinden librat, mande janë marë librat që janë rreth tematikave të ndryshme, si që janë librat mbi dhite, është periuda pasë luftës, vite 20, është ajo epizoda me likvidimin e dhive, mandej edhe ashtu vijonje epohat e tjera, është mandej piramida ujore ose rruga e ngjallave, ku bëhet fjallë për rrugën e ngjallave, po ashtu për kohënë, kur është dashur me ndërtimin e hidrocentralave edhe në Makedonië dhe Shqipëri, të ndërprejet kjo rrugë, mandej të ripërtrijet. Në rasin timë është marë ajo historia njerëzore, paralelisht me historinë po ashtu të likvidimit të ngjallave të themi. Si të lindi ideja për të marrë, kjo është një lloj letërsia, apo jo, recensioni i librave, edhe sa kohë kini që e bëni këtë? Këta aktivitet ka që të bukur? Po tash, kisha fat që të jetoj në Amerikë 4 vite, pasi
që jam bashkëshorte e një prori të lartë ushtarak. Ai u caktua me detyr mision në NATO në Amerikë. Dhe si shoqëruese e tij un kisha për obligim të marr pjesë në të gjitha aktivitetet e grave zonjave të oficerëve të NATO-s. Atje vjonja klube të ndryshme, një ndër klubet ishte edhe klubi I librit. Kisha mundësi të mësoj se si punohet në një klub libri. Edhe pasi u ktheva nga Amerika, e pashtë arsyeshme që ta ndaja atë eksperiencë që e përjetova atje, ta ndaja edhe me rrethin tim ku jetoj dhe veproj. Kështu që klubi Shkupit, klubi I librit, Shkupi funksionon që tashmë 3 vite. Është klub që e keni hapur ju? Po të them bashkë me shoqet, ose të them fillimisht bashkë me ish nxënëset e mia nga strugat të cilat u martuan këtu në Shkup. Ashtu në bisedë doli u atregova iden, u afrua mu bashkum, edhe mandej secila prej tyre ftoi shoqet e veta, kështu më thënë, dal nga dal u bë një grup I mirë, I konsoliduar, që tashmë mund të them që kemi një traditë të takimeve, të rregullta mujore, dhe bëjmë moderimin edhe diskutimin e librave të ndryshëm si pas preferencës të antareve të klubit. Ma shpjego pak më konkretisht si ndodhë, si koncepton, shpërndar një librin e ledzojnë të gjitha, japin mendime? Është një koncept shumë I bukur dhe I detyrushëm, për atë arsye dhe kemi sukses në klubin e librit. Në më thënë, ne zakonisht, në më thënë pasi tashmë kemi tradit, në muaj nëntor, Në takimin e muajit nëntor, ne se cila prej nesh japim propozim për librat të cilat duam të lexojmë. Dhe, për shembull, nëse kam dhënë unë propozim për një libër dhe them, do t'a punojmë vitin e arshëm në këtë muaj librin, unë jam moderatore e ati libri, që do të thotë 20 ose 30 minuta do të flasë për atë libër, ma ndaj hap diskutim. Bëhet një libër në muaj dhe nuk janë 12 në vit për arsye se zakonisht në muajin korik neve nuk lexojmë libër, por kemi bërë një traditë që takimin e korikut ta bëjmë me lexim të poezive romantike, poezi dashurie e tjerë. Domethënë, këtë e kemi bërë me klubin e Shkupit dhe të Strugës, I cili vjen për një herë pas klubit të Shkupit, edhe ai më tash po I bën 2 vjet që ekziston. Dhe si vjet pasi që kishim fat dhe dëshirë mbar gratë të themi që I njohi, që komunikuam të formohen klube libri edhe në Tetov, Dibër, Kërçov dhe Ohër. Tash kemi në plan në muajin korik që t'i ftojmë të gjitha pjesëmarrëset e klubeve të këtyre qyteteve të një mbrëmje të mblidhemi në Strugë dhe atje të lexojmë poezi, të bëhet një takim kështu ma... Këto gra pjesëmarrëse të klubeve, vetë klubit të Shkupit, janë të apasionuara pas letërsisë apo jo? Po në përgjithësi janë zonjat të cilët duan të lexojnë. Duan të lexojnë dhe duan të shprehin atë që e kanë përjetuar gjatë leximit të një libri. Thonë kanë pasion leximin, socializimin, pasi që klubi I librit nuk është vetëm mblidhesh, lexon dhe diskuton, nuk mbetet me kaq, ne tani më jemi bërë si një familje e vogël dhe ku bashkë bëjmë edhe aktivitete tjera. Domethënë shkojmë në teatr, për shembull, ose në kinema, ose të gjitha evenimentet që janë në Shkup që ndodhin, vizita e panajireve të librit për shembull. Domethënë I bëjmë bashkë. Socializimi është pjesa që vjen. Çfarë profesione kanë këto gra në përgjithësi? Këto që ishin sot këtu? Këto që ishin sot, profesione shumë të ndryshme. Dhe më thënë, kemi profesoresha të pianos, kemi profesoresha të gjuhës shqipe, kemi profesoresha të gjuhës angleze, që e unë profesoresha lëndës e mbrojtjes, sigurisë, mandej... Më thënë, kanë profesione të ndryshme, por kanë një gjë të përbashkët dhe është leximi, dashuria ndaj leximit. Kur e keni takimin e radhës? Tani, mbas një muaj, është takimi I radhës. Ne në Shkup zakonisht I bëjmë të mërkurat e fundit të muajit, janë takimet, dhe takimet janë kalendari përpilohet për tërë vitin. Dhe më thënë, ne edhim saktësisht cilin muaj, në cilin dit, cilin liber, autor dhe moderator kush është. Ka autor keni tani?
Maj pason palati ëndrave nga Ismail Kadare dhe moderatore do tjetë Laura. Mandej kemi bolero në vilën e pleqve nga Fatos Kongoli, që ndodhi që tre muaj me radhë janë autor shqiptar, që zdo këtot ne lexojmë nga të gjithë autorët. Kjo vjen vetë dëshira e antareve se cila propozon si bas stilit të saj, preferences të saj, kurse ne të tjera të gjitha i lexojmë ato libra. Ka interes? Ka interes, befasisht, më thënë, pozitivisht jam me befasuar, më thënë, të them dibra, gjithmonë ka pas intelektuale dhe ka pas interesin për këto gjëra, por Kërçova, jam e fascinuar me gratë e Kërçovës. Struga po ashtu grupi është shumë i madh dhe din të bëjnë një diskutim shumë në nivel të lartë, po ashtu edhe Tetova, filluam që 3 muaj po funksionon edhe Tetova. Ohri nga dal po përforcohet klubi, se në Ohrë ka shumë më pak shqiptare. Mirë po unë pasi vetë vi nga Ohri, përpiqem që ta ngrej sa më tepër edhe qytetin tim. Shkupi? Shkupi është në regull që 3 vite, ma tash kemi kryu një tradit të klubit të librit. Edhe unë e përdor këtë moment tani të bëj ftesën që kush ka dëshirë lirisht letë në afrohet, le të vi, se po bëjmë një punë jashtëzakonisht të bukur, kemi ndjenja pozitive, kështu që le të urdhrojnë. Ku i zhvilloni zakonisht për lokale, i filluat lokala në shtëpi, si? Po, duke u nisur nga ajo se në Amerikë takimet bëheshin në për shtëpit e moderatoreve, unë takimin e parë i ftova në shtëpin time. Mirë po mandej pasi që ne të gjitha punojmë. Në më thënë, angazhime kemi edhe në punë, edhe në familje, e pa më të arsyshme dhe duke e patur lokalin, libraria Qarshisë, që është një lokal i bukur dhe i përshtatshëm për këtë gjë, që i shikni edhe raftet e librave, në më thënë, shumë shpesh dim edhe prej këtu të kuazojmë apo të blejmë libra, regullisht takimet i kemi bërë në librarinë Qarshisë. Afërdita, faleminderit edhe sukseser në këtë punë kaq fisnike që ke nisur. Faleminderit.